Pas pritjes ceremoniale pompoze për presidentin e Kinës Xi Jinping, kryetari i Serbisë Aleksandar Vučić vendosi që bashkë me të dalë në balkonin e Pallatit Serbia. Nga aty i përshëndet të njerëzit që ishin mbledhur për të festuar ajo që u quajt miqësia e çelikt Kinë-Serbi. Kjo lidhet pikë së pari me qëndrimin e njëjtë që këto dy vende e kanë karshi Republikës së Kosovës, të cilën nuk e njohin shtet të pavarur e sovran. Kina mbështet rrugën e zhvillimit të Serbisë, e cila rrugë i përshtatet kushteve të saj. Kina mbështet përpjekjet dhe angazhimin e Serbisë që të ruaj sovranitetin dhe integritetin territorial rreth çështjes së Kosovës. Niko Qiri u gëzua për fjalët e mysafirit. Kjo është diçka në të cilën bazohet karta UKB-s dhe në të cilën bazohet e drejta publike ndërkombëtare. E falenderoj presidentin Xi për qëndrime shumë të qarta për çështjen e Kosovës dhe integritetin territorial të Serbisë. Serbia do të ketë përkrahjen e fortë të Kinës dhe në të gjitha çështjet që iniciohen në kuadër të Kombeve të Bashkuara. Madje Vučić u trimrua duke thënë para krye kinezit se rezistenca e Serbisë ndaj atyre që i quan presionet të fuqive të mëdha do të jetë më e madhe se sa që është menduar nga dikush. Taiwan, Xinjiang. Për ne, çfarë do pyetje që dikush ja vë Republikës Popullore të Kinës, ajo është çështje e tyre e brendshme. Qoftë Taiwani, Xinjiang, Hong Kongu, kjo është çështje për Kinën. Vizita kryetarit të Kinës që u quajt epoka e re e partneritetit strategjik kinezo-serb ndodh kur shënohet 25 vjetori bombardimit aksidental nga NATO-ja të ambasadës kineze në Beograd. NATO-ja dhe shteti saj antar kryesor, SBA, kishin kërkuar falje për këtë rast.